Qendra e mjekësisë familjare është furnizuar me vaksina të reja, të cilat do t'jepen për fëmijë të moshave të reja. Shefja e vaksinimit në këtë qendër, Drita Nazifi Emini, ka treguar detajet të këtij procesi dhe rëndësinë e vaksinimit në parandalim të infeksioneve të ndryshme. Nga 2 tetori ka nisur vaksinimi për vaksinat e reja, ndërkaq për vaksinën kundër kancerit të qafës së mitrës do të fillojë në fillim të vitit 2024. Pas të rekomandimeve të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, kalendari i vaksinimit tani është i akredituar edhe me 3 vaksina të rregullta për fëmijët të posalindur deri në moshën 18 muajore. Ne kemi si obligim të njoftojmë prindërit të cilët do të vinë të vaksinojnë fëmijët e tyre. Janë me fat se ne do të fillojmë nga data 2 tetor për të realizuar vaksinimin e fëmijëve me 3 vaksinat e reja. Ato 3 vaksinat e reja është vaksina rotavirus apo rotavax, vaksina e cila do të mbron fëmijët e tyre nga infekcionet e traktit gastrointestinal që përfshin bërgëshitje të posalindurit, dhe vaksina pneumovax e cila do të mbron fëmijët e tyre nga infekcionet e bronhiteve akute obstruktive të sistemit të sipërm respirator. Dhe këto 2 vaksina që do të fillojnë nga mosha 2 mujore do të jenë në kuadër të kalendarit të ri të vaksinimit i cili është i aprovuar nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik dhe këto vaksina janë të mirë së ardhura edhe për ne si punëtorë shëndetësor, por edhe për prindrit pasi që fëmijët e tyre do të imunizohen me këto vaksina dhe do të krijojnë një mbrojtje të imunitetit që do të thotë që nuk do të kenë çasje të lehtë të infeksioneve të tyre fëmijëve me këto 2 viruse. Në këtë rast vlen të theksohet se në këtë kuadër të rregullt të vaksinimit kalendarit të rregullt të fëmijëve do të shtohet edhe vaksina human papilloma virusi, e cila është një vaksin që do të mbron vajzat e grup moshës 12 deri në 13 vjeçare nga karcinoma e qafës së mitrës. Kjo vaksin është më se e mirë pritur dhe e mirë se ardhur për të gjitha femrat e fëmijëve dhe nxënësve në këtë rast. Do të fillojmë nga viti 2024 që të bëhet vaksinimi i nxënësve të klasëve të 6-ta. Mirë po më për procedurat dhe të realizimit të planit të vaksinimit në shkolla, ne do të njoftojmë pa tjetër se drejtorët dhe mësimdhënësët e përkatës të shkollave të tyre. Bazuar në kërkesat të qytetarve, Emini thotë se kanë sasi të bollshme të vaksinave. Ne jemi furnizuar me sasin e në bazë të planifikimit vjetor që bëhet nga shërbimi i vaksinimit në komunën tonë dhe jemi të furnizuar me aq numër sa dhe kemi kërkesa dhe fëmijë të planifikuar që do të vaksinohen me këto vaksina. Doktorët vazhdojnë shëmbëjnë thirrje se vaksinimi duhet kushtuar rëndësi dhe vëmendje e veçantë.